Mjeshtri i skulpturës Arben Bajo nuk mundi ta fitoj betejën me COVID-19. Lajmin e ndarjes nga jeta e bën të ditur miqtë e tij. Artisti 53 vjeçar që i ka dhënë jetë dhe formë një sër veprave në gur e bronz e humbi betejën me virusin. Gjendja shëndetësore e skulptorit dhe pedagogut të arteve, i cili ndodhi në intubim në spitalin infektiv, u rëndua shumë ditët e fundit si pasojë diabetit të fshehur. Në lidhje me këtë lajm të trisht për botën e kulturës, ka reaguar edhe kryeministri Edi Rama. Në një mesazh të gjatë ngushëllimi në Facebook, Rama shprehet se kjo është një humbje e madhe për artin bashkëkohor dhe se kulturës do i mungojë një gabim të saj më premtues. 2 muaj më parë Arben Bajo prezantoi një ekspozitë bashkë me studentët me punime që lidheshin drejt për drejt me situatën e krijuar nga pandemia. Skulptori i njohur ka lindur në Gjirokastër në vitin 1967. Firmën e tij e mbajnë një sër veprash të rëndësishme, që nga shtatorja e Azef Plumit dhe ajo e këngëtares Vaçezela në Lushnje, si dhe shumë skulptura të tjera.